Edhe kjo është një rast, do të thonë çaj paradontozës ku do të thonë vendosen heken dhënë, vendosen edhe më njëherë vendosen edhe provizore. Do të thonë mas 2-3 orë. Praktikisht operacioni zgat një orë gjys 2, edhe prat pacienti një 2 orë 2 orë gjys, se këto printohen me printer 3D. Po. Në momentin që i vendosim implantët, i skenojmë me kamerë intraorale, a e thire CEREC, shkon, do më dhënë, incizimin laboratorë kemi aty, edhe printohet pjesa e dhëmve provizor. Okay. Për me marë. Për me arë drite një gjendje me intervenu një diçka të tillë, a ka kriteri që duhet me i plëcu pacienti para prakisht? Po, natyrisht, i bëjmë analizat e gjakut, po? Historin, qojmë a ka diabet, apo artrit reumatoid apo çfarë do smuni tjetër ato kredit duhet të shifet. Do të thonë ka kategori të personave që nuk guxojnë me bëjmë plan. Ka kategori të personave që janë personat që janë me diabet. Diabeti pa kontroll, jo secili diabet. Okay. Do të thonë ai duhet të jetë i kontrolluar minimalisht 6 muaj deri në vitin e fundit. Okej, okay, edhe me sundje. Tjetër është me osteoporozë, po osteoporozë shumë shpreh. Nuk është osteoporoza kundër indikacion, çose nuk ka shumë e shpreh. Ama vetëm kur është shumë e shpreh. Pastaj artriti reumatoid, se është sëmundja autoimune. Nuk guxon. Edhe për shkak terapisë që marrin, kortikosteroide edhe të tjera, që nuk guxojnë. Shtazanit nuk e preferojmë, dhe ima shtazanit, që vetëm këto janë. Nuk. Po, të tjera... Edhe janë disa sindrome, natyrisht. Sjorgen sindromi, ku pacienti nuk ka mjaft pështymë në gojë. Okay. Edhe se pështyma është aja që mbron implantet edhe dhamë, natyrisht. Ata nuk mund, nuk guxon. E ata fillimisht i testohen, dhe me thonë. Po, po, natyrisht. Ka analizë veçantë që testohen sa ka... Po, analizë për e dinë edhe pacientat që diagnostifikohen ma herët. Po, e më një fëtër.